Prapambetjen e Shkodrës e lidh me zgjedhje që ky qytet ka bërë ndër vite, duke u referuar bindjeve politike. Kështu u shpreh Edi Rama, kur u pyet rreth investimeve të munguara për Shkodrën gjatë bashkëbisedimit me të rinë që i bashkohen Partisë Socialiste. Ai tha se në këtë qytet, kjo bindje ka triumfuar gjithmonë mbi punën dhe jetën e njerëzve, duke cilësuar Shkodrën si zonën me tensionin më të lartë të tifozdhekut politik. Prapambetja e Shkodrës është një prapambetje e cila lidhet në radhë parë me zgjedhjet që ka bërë Shkodra në vite, në kuptimin ka zgjedhur gjithmonë të shkojë në një drejtim ku nuk është çështja thjesht drejtimit nga një kahje politike, por në një drejtim ku ka pas gjithmonë polarizim, ku ka pas gjithmonë ekstremizim, ku ka pas gjithmonë një dasi ekstreme dhe ku politika gjithmonë ka triumfuar mbi punën, ka triumfuar mbi faktet, ka triumfuar mbi jetën e njerëzve dhe është zona me, po themi, tensionin më të lartë të tifozlikut politik. Kur ti merë në punë një hidraulik për të reguluar çezmën që nuk mbyllet, kur ti merë në punë një elektricist për të reguluar dritat, kur ti merë në punë një kopshtar për të rregulluar kopshtin, apo ti kur ti shkon tek një mjek, apo kur ti shkon tek një mësues për fëmijën, ti nuk nisesh nga me cilën parti janë, por nisesh nga kush ta bën shërbimin më mirë. Dhe kështu duhet jetë edhe zgjedhja kur vjen puna tek skuadrat që zgjedh, tek deputetët që zgjedh, tek qeveria që zgjedh, tek kryeministri që zgjedh, kush ma bën punën më mirë. Mund mos ta dua ta shoh me sy Edi Ramën, është arrogant, është shumë i gjatë, është brutal, është i tilli, është i atilli e të tjera të tjera, por është kali që më mban më mirë këtë ngarkesë me çu deri në anën tjetër të lumit. Shkodra ka në një farë mënyrë paguar shumë gjatë dhe padrejtësisht koston e zgjedhjeve që ka bërë, duke i dhënë politikës një prevalencë shumë më të madhe sa interesi i njerëzve, i familjeve, i qytetit. Gjatë 8 viteve të qeverisjes së Partisë Socialiste, fryma konfliktuale e pushtetit vendor dhe qeverisë drejtuar nga Edi Rama kanë prevaluar mbi interesin publik, çka ka bërë që sot Shkodra të jetë një nga qytetet më të lëna në harres sa i përket vëmendjes së kushtuar, qoftë në investime, por edhe në aspektin e zhvillimit ekonomik.